Kur kanë kaluar vetëm pak javë që kur ministri i Brendshëm Semir Tahir i kërkoi kreut të qeverisë rritje pagash për policët, kjo kërkesë u aprovua. Ministri i Brendshëm Semir Tahir gjatë konferencës Policia e Gjeneratës së Re ka njoftuar se pagat e punonjësve të policisë do të rriten përsëri në janar të vitit 2017 me 17%. Sot është dita për një lajm të mirë. Po, pagat e mbi 11.000 punonjësve të policisë në të gjithë Shqipërinë do të rriten përsëri që nga janari i vitit 2017. Ndaj faleminderit zoti kryeministër, sepse kryeministri dhe qeveria ka vendosur që pagat e punonjësve të policisë nivelit bazë të rriten me rreth 17% ose në vlerë absolute një rritje prej 10.070 lekë të reja. Duke bërë një analizë të policisë së shtetit, kreu i ekzekutivit shqiptar thë se forca më kritike e policisë së shtetit nuk është opozita, por vetë qeveria. Se opozita nuk është alternativa, por një forcë energjie negative dhe lufta me ata policë që shpërdorojnë detyrën nuk ka përfunduar. Nëse ka një forcë kritike sot për çka duhet bëjë më mirë policia e shtetit, për fat keq nuk është opozita, jemi ne vetë. A ka në policinë e shtetit njerëz të cilët nuk meritojnë të jenë në këtë uniform? Njerëz të cilët probabilisht të duhet ishin në burg, sepse e tradhtojnë të uniform. Pa tjetër. Për fat keq, sot, opozita nuk është një fuqi alternative që na shtyn për të bërë dhe më shumë, por është një forcë energjie negative që cënon moralin dhe pasionin e çdo punonjësit policisë. Mes të tjerë është kryeministri Edi Rama, theksuj se policia e shtetit tashmë rezulton institucioni më i besuar i shqiptarve.